Vazhdon koordinimi për formimin e qeverisë së re. Zaev takohet me liderët e partive të shumicës së re parlamentare. Bashkim Bakiu Institutit për Politika dhe Qeverisje të Mirë thotë se lëvizja Besa është duke të kaluar BDI-n, ndërsa lëvizja për reforma në PDSH po e fundos PDSH-n. Disa ditë para skadimit të mandatit të kryetarit në komunën e Kërçovës shpallen tender milionësh. Ramazani ngjall shitje në Bit Pazar, shitësit e kënaqur për shkak se ka shumë mishterim. Mirëmbrëma të nderuar shikues, jeni me edicionin informativ qendror këtu në televizionin Shenja. Lideri i LSDM-s dhe mandatari për formimin e qeverisë Zoran Zaev paralajmëroi se të dielën do të rrumbullaksohen qëndrimet për përbërjen e kabinetit të ri qeveritar. Zaev ka vazhduar dhe sot takimet me liderët e partive të shumicës së re parlamentare. Për më shumë detaje ne tani do të lidhemi me kolegën tonë Ajnur Bafqari, të cilën duhet ta kemi në linjë të drejtë për drejtë. Përshëndetje Ajnur. Shëndetje, Isnater, para pak minutash sa po përfundoi takimin në mes kreut të LSDM-s dhe mandatarit Zoran Zaev dhe kreut të lëvizjes Besa Bilal Kasami, të cilët, do më thënë, ishte një takim që zgjati për rreth 2 orë, dhe me njëherë pas takimit, kreu i LSDM-s Zoran Zaev njoftoi po ashtu edhe për dy takime tjera përveç atë me Besën, që ishin realizuar para prakisht, do më thënë, me kreun e Aliancës për Shqiptarët dhe atë të BDI-s Ali Ahmetin. Ndryshe, sa i përket bisedimeve dhe takimeve që ka realizuar sot, Zaev tha se të gjitha këto po përparojnë, megjithatë akoma sipas tij mbetet e paqartë nëse të gjithë këto pjesëmarrës me të cilët ai ka realizuar sot takimas ose liderët e shumicës parlamentare dhe partitë që janë pjesë e shumicës parlamentare, nëse do të jenë ose jo pjesë e qeverisë së re, akoma mbetet e paqartë. Ai tha se është optimist se do të ketë ndonjë marrëveshje, megjithatë të shtoj se duhet akoma që të bisedohet për të njëjta dhe pret që deri të dielën të rrumbullaksohen qëndrimet e partive, të rrumbullaksohen edhe bisedimet lidhur me formimin e qeverisë së re, ashtu siç ka paralajmëruar edhe paraprakisht gjatë javës së ardhshme të ketë edhe qeveri të re. Sa i përket parimeve të lëvizjes Besa, si dhe parimeve të partive të tjera, Zaev tha se është e rëndësishme, do me thënë që të gjitha, është e rëndësishme mendimi i të gjitha dhe vendimet e të gjitha subjekteve politike, pasi si qëta i, në këtë mënyrë, do të mund të që të ketë ndo një marveshje, do me thënë, nga kjo do të varet marveshja e përgjithshme për formimin e qeverisë re. Unë juftoj që të ndjekim deklaratën e Zoran Zaevit pas takimit me Bilal Kasamin. Na vlegovme dllabinski vo sushtinat. Zbruame ze edno obshestvo za sy. Hymn thell në selbin e gjërave, flasim për një shoqëri për të gjithë. Barazia e qytetarëve është imperativ, është në nenin 9 të kushtetutës së Maqedonisë. Të gjithë qytetarët janë të barabartë para kushtetutës pavarësisht përkatësisë së tyre etnike, religjioze ose politike. Kur filluam të diskutojmë thellësisht për të gjitha synimet me të cilat kemi dalë para qytetarëve në zgjedhje, u afruam shumë. Problemi është në përdorimin e fjalës, thelbin e zbatimit, rëndësinë e qytetarëve dhe si përfundim, realizimin e një shoqërie për të gjithë. Unë besoj se pas gjithë këtyre debateve, që po e shihni zgjasin 1 ose 2 orë, do të debatohet përsëri edhe në parti, në mënyrë që të mund të hapurojmë drejt marrëveshjes. Unë nuk humb shpresë, mbetem optimist deri në momentin e fundit, po shpresoj se të dielën do ta rrumbullaksojmë këtë punë, pasi kam premtuar se do të bëhet për afro 10 ditë dhe këtë e premtuan afërsisht edhe të tjerët. Me njëherë pas takimit për mediat është prononcuar edhe shefi kabinetit të kryetarit të televizijës Besa Bilal Kasami, Faton Fazliu, i cili tha se në takim kryesisht është biseduar lidhur me parimet të cilat lëvizja Besa edhe paraprakisht i ka dorëzuar deri tek LSDM-ja, parimet nga të cilat nga kjo parti thonë se nuk do të lëvizin as pak, ndërka që shtoj se vullneti të dyja palëve është që t'jen pjesë e qeverisë reformatore, me gjithatë akoma mbetet e paqartë nëse do të jenë ose jo pjesë e qeverisë, pasi e gjithë kjo sipas shefit të kabinetit të kryetarit të televizijës Besa varet nga negociata që do zhvillohen edhe ditëve në vazhdim. Unë ju ftoj të ndjekim deklaratën edhe të Faton Fazliut.
Edhe sot vazhduam me takime liderin e LSDM-s, takimi ishte nivel kryetarës dhe grupeve të punës, u biseduo në përgjithësi për parimet dhe do vazhdojmë të komunikojmë edhe me tutje. Bisedojmë vetë për parimet, besoj se opinioni din parimet e Lëvizjes Besa dhe kemi bërë të një futur opinionin për gjitha pikat tona. Vullneti të dojo pareve është që t'jemi në një qeveri reformatore, do e shojmë me tutje si do zhvillohen në gjarit. Atëherë parimet të cilat Lëvizja Besa i ka parashtruar deri tek Lidhja Social-Demokrate dhe për të cilat tani më po bisedohet dhe të cilat kanë mbetur domethënë dhe që po e mbajnë peng marrëveshjen për formimin e një qeverie janë ridefinimi. Pastaj Lëvizja Besa do të jetë pjesë e qeverisë ku nuk do të përfshihen persona të inkriminuar. Marrëveshja për koalicion duhet të jetë afatizuar dhe transparente, implementim i plot i deklaratës së përbashkët dhe buxhet i balancuar. Juri kujtoi përsëri se lidhur me implementimin e plot të deklaratës së përbashkët nga BDI para praktikisht disa ditë më parë kreu i kësaj partie tha pjesërisht se janë distancuar në një farë mënyre, duke vënë kështu integrimet në BE dhe në NATO si prioritare dhe duke lënë që më pas të diskutohet lidhur me pikat tjera. Ndërkohë që nga partitë e tjera, sidomos nga BDI, kanë bërë të ditur se zhvillimet e bisedimeve në mes të LSDM-s dhe partisë së tyre tani më janë drejt finalizimit, pasi ashtu siç kanë thënë edhe nga kjo parti, 99% e bisedimeve janë nga përfundimi. Kreu i BDI-s Ali Ahmeti para prakisht tha se edhe sa i përket resorëve nga kjo parti janë gati për shkak se tani më kanë kryetarin e parlamentit si dhe kanë të gjitha ministrit të cilat i ka pasur BDI deri më tani, duke përjashtuar ministrinë e arsimit dhe shkencës e cila akoma nuk dihet nëse do të jetë se nga cila parti do të jetë udhëhequr. Nga Alianca për Shqiptarët gjithashtu akoma thonë se po vazhdojnë bisedimet dhe nuk kanë ndonjë qëndrim konkret rreth asaj nëse do të jenë ose jo pjesë e qeverisë së ardhshme. Ndryshe, nesër do të jetë edhe kongresi i 22-të me radhë i Lidhjes Social-Demokratëve, ku do duhet të zgjidhet kryetari i partisë dhe i vetmi kandidat për kryetar është kryetari aktual dhe mandatari Zoran Zaev, ndërkohë që gjithashtu edhe bordi drejtues do të përzgjedhet, afati të cilëve do të përfundojë në muajin e ardhshëm. Këto ishin informatat të cilat kanë ndodhur rreth asaj që kanë ndodhur ditën e sotme, ndërkohë që nëse do të kenë ndonjë zhvillim të ri në edicione tjera të lajmeve dhe në UEFA-n e televizionit Shenja. Studio. Të faleminderit Ajnur, pra ishte kolegja jonë e cila na informoi në detaje se çfarë është biseduar më saktësisht në takimin ndërmjet liderit të LSDM-s Zaev dhe Lëvizjes Besa Bilal Kasami. Drejtori i Institutit për Politika dhe Qeverisje të Mirë Bashkim Bakiu thotë se matja e rejtingut të partive po dëshmon për ngriqen e madhe të partive të reja shqiptare. A e ka thënë se Lëvizja Besa seriozisht po kërcënon BDI-n Ali Ahmetit, ndërsa lërë PDSH është duke e hequr tërësisht nga skena PDSH në Medusaçit. Bakiu thotë se nuk është e vështirë, me këto numra të parashikon dhe komunat ku opozita shqiptare do të fitoj kryetar. Rejtingjet e partive politike po vazhdojnë të favorizojnë opozitën e re shqiptare, si fituese në zgjedhjet e ardhshme. Vlerëson Bashkim Bakiu nga Instituti për Hulumtimin e Politikave dhe Qeverisjen e Mirë. Bakiu thotë se anketa e tij e fundit është dëshmi se pozita e partive politike tek bloku shqiptar po ndryshon, pasi Besa seriozisht po e kërcënon BDI-n, ndërsa LRPDSH është duke e hequr tërësisht nga skena PDSH-n e Mendusaçit. Atë që e parashikuam në zgjedhjet e 11 gjetor se nuk do të ketë fitues absolut të bloku politik shqiptar dhe se do të ketë befasia, se do mos befasia e Besës, si dhe jo të themi zhdukje për rënje e PDSH-s dhe paraqitje një subjekti të rinë kuadrë të asaj, ajo edhe dolë, më thënë ajo që parashikuam në zgjedhjet e fundit, e njëjta në bas të përqindjeve mund të ndodhë edhe në këto zgjedhje. Dhe më thonë, surpriza përsëri mund të jetë Besa, rritja e LRPDSH-s po ashtu paraqet një manifest, një surpriz të radhës, dhe kjo thjesht mund të komentohet se deri tash, për shkak se ende nuk është formuar parti qeveria, partit opozitare mund të befasojnë, ose mund të determinojnë fitusin, ose mund të mundin partinë aktuale në pozitë.
Baki u thotë se nuk është e vështirë me këto numra të parashikohen edhe komunat ku opozita shqiptare do të fitoj kryetar. Por për të qenë më të saktë në numra, duhet bërë ankete re e cila është në proces. Ai i quan Besën dhe LRPDSH-n, përsëri si befasi të zgjedhjeve. Këto numra du t'i shfrytëzojnë, ose du t'i kenë parasysh partitë politike në kuadër të zgjedhjeve të cilët janë më afër në bazë të kodit zgjedhor ose në bazë të datës, respektivisht në zgjedhje lokale. Për atë se a duhet të hynë partitë shqiptare në qeveri me Zaevin, Bakiu thotë se disponimi tek shumica e shqiptarve të anketuar është i ndarë. Anketa ishte bërë në mënyrë telefonike dhe vetëm me të anketuar shqiptar, që ishin mbi 1000 në numër. Mysafirët në emisionin Arena kanë debatuar për reformën në sistemin gjyqësor. Ata vlerësojnë se këto reforma do të qetësojnë prokurorët dhe gjykatësit e ndershëm, do të ngrenë hetime kundër kolegëve të tyre të pandershëm. Reformat në gjyqësor do të fillojnë kur prokurorët dhe gjykatësit e ndershëm do të ngrenë hetime kundër kolegëve të tyre të pandershëm. Kjo do të ishte mënyra më e mirë për filtrimin e sistemit gjyqësor nga ata që kanë keq përdorur ligjin. Kjo është vizioni i gazetarit Lubisha Stankovic, të cilin ai e shpalosi në emisionin Arena. Stankovic vuri në dukje se rivlerësimi masiv që është paralajmëruar nga LSDM është shumë vështirë të realizohet, prandaj duhet gjetur masa alternative për reformat në gjyqësor. Nuk mund të presim nga prokuroria e Zverlevski që të bëjë diçka, mirëpo edhe në këtë prokurori të rregullt, siç e quajmë, ka profesionist të mrekullueshëm. Unë pres që pikërisht ata njerëz të iniciojnë, të fillojnë të pastrojnë radhët e tyre, ato të bëhet kjo me hetimin e kolegëve të tyre që me vite kanë damkosur profesionin e tyre. Këtë nuk e pres vetëm unë, por e pret i gjithë opinioni. Ndërkohë, analisti Qenan Aliu kujton disa momente ku sistemi gjyqësor ka qenë i padrejtë ndaj shqiptarëve, duke theksuar se partitë qeverisëse në largim kanë një përgjegjësi të madhe për vuajtjet e shqiptarëve. Ndikimi i politikës, konstruktin për ta nxjerrë si një vepër të rëndë penale për ta bërë të lehtë, ata e konstruojnë prej të prokurorët e poltron. Vetëm mos keq kuptohemi, nuk do të thotë se në Maqedoni nuk ka gjyqtar dhe prokuror dinjitoz dhe me plot integritet. Ka plot prej tyre, por ne flasim për katarsën që duhet zgjidhet në këtë shtet. Duke folur për vendimin e fundit të gjykatës themelore për të liruar me kusht huliganët që rrahën deputetët, avokati Bujar Dardishta thotë se ky vendim është treguesi i qartë se në çfarë gjendje është drejtësia në Maqedoni, për dikën nën, për dikën njerë. Për mendimin tim është një vazhdimësi e dënimeve skandaloze të njashme, selektive, që kemi qenë dëshmitar, që kanë qenë në të kalumën, por du të theksoj edhe një gjë. Realisht edhe kriza politike në Maqedoni, duke filluar nga rasat e ashtuqojtërave të bombave, filluar pikërisht nga shkelja ligjit, nga abuzimi me ligjit, për arsye se pushtetarëve, sidomos vëmërot dhe pëmënis, ja i pëtë ndjesin, të qenën të ndëpushtet, ja i pëtë ndjesin e të pandeshkushmeve, të parrishmëve. Tëftuarit në emisionin Arena e përkrahin idejnë që prokuroria speciale të integrohet të rësisht në prokurorin e regullt dhe në këtë mënyrë të ketë më shumë budget dhe kompetenca për të luftuar me efikasitet krimin dhe korupcionin. Ministria e Punëve të Jashtme të Maqedonisë ka ftuar në bisedë ambasadorën e Republikës së Serbisë lidhur me prezencën e këshilltarit në ambasadën e Republikës së Serbisë Goran Živaljević më 27 prill në kuvend gjatë kohës kur ushtroi dhunë ndaj deputetëve. Në bisedë më përja thekson se është shprehur pakënaqësia dhe brenga për shkak të prezencës së palejueshme të diplomatit të akredituar në Maqedoni, duke kërkuar sqarime detaje. Nga MPI kanë thënë se ky aktivitet i personit në fjalë nuk kontribuon në forcimin e besimit të ndërsjellë dhe në avancimin e marrëdhënieve të mira ndërfqinësore, gjë për të cilën angazhohen dy vendet. Organet e dy shteteve do të punojnë në zbardhjen dhe vërtetimin e të gjitha rrethanave për këtë rast, pas çka do të vijnë aktivitetet konkrete në përputhje me ligjet dhe me të drejtën ndërkombëtare. Mbi 1 milion euro është vlera e tenderave të shpallur nga kryetari i Kërçovës Fatmir Dehari prej muajit prill deri në mbarim të mandatit më 15 maj. Dehari kryesisht parat e buxhetit i ka harxhuar për blerjen e materialeve promovuese, si majca, fletushka, broshura e të tjerë, por qindra mijë euro janë darë dhe për rikonstruimin e disa rrugëve të qytetit.
Muaj i prill dhe muaj i maj kanë qenë muaj të tenderve edhe për komunën e Kërçovës. Tre ditë para se ta lëj postin kryetari i komunës Fatmir Dehari, ka ndarë 570.000 euro për asfaltim të disa rrugëve në Kërçovë. Më 12 maj, në një procedurë të hapur, komuna ka lidhur kontrat me kompaninë Gazajazi Ismail Doel, e cila në periudhë prej një viti do të rikonstruoj disa pjesë të Kërçovës. Ky është tenderi i dytë me radhë pasi i pari kishte dështuar. Nuk kishte patur asnjë ofertë të voliqme. Më 5 maj, komuna e Kërçovës ka lidhur kontrat me kompaninë Mikrokom nga Kërçova për furnizim me materiale promovuese. Kësaj kompanie Kërçova i ka paguar mbi 53.000 euro nëpërmjet 7 tenderave të veçanta në ankande elektronik për furnizim me majica, broshura, fletushka dhe ftesa të ndryshme, për shtypje digjitale e të tjerë. 115.000 euro Kërçova ka harxhuar edhe për rikonstruimin e një pjese të rrugës 11 shtatori. Asenjak është firma që do t'i zhvilloj punimet. Marveshja për zhvillimin e punimeve është lidhur më 3 maj. Dezinfektimi kundër insekteve i ka kushtuar Kërçovës 4.800 euro. Marveshja është publikuar më 10 prill. Kërçova do të dezinsektoj qendrën e Kërçovës, Zajazin, Oslomen Drugovën, Vraneshticën dhe deponinë e qytetit. Parqet, gjelbrimet, lumejtet të tjerë, ndërsa kompania fituese e tenderit Lisacom nga fshati Konopisht do të deratizoj edhe 13 shkolla filore, të mesme dhe gjithashtu pusetat para institucioneve. Biznesmeni Saad Koçan sot në mëngjes është marrë në pyetje në Prokurorinë Speciale Publike bashkë me avokatin Nikola Dodoevski, dyshuar i rastit Trust. Për herë të parë është paraqitur në Prokurorinë Speciale Publike. Pas daljes nga prokuroria në pyetjen se ku ka qenë udhëtim zyrtar, Koça nuk është përgjigjur. Biznesmeni Saad Koçan është dyshuar në rastin Trust nga Specialia, në të cilin kompania e tij Transmed dhe kompanitë Silex Nematali dhe Vato ngarkon se me dokumentacion të falsifikuar kanë fituar tender nga Elem me çka kanë dëmtuar buxhetin për 17 milion euro. Kërkesën për aburgim, Specialia e mbështet në faktin se kompania Transmet akoma merr tender shtetror dhe se i dyshuari mund ta përsërisë veprën. Ministri i Arsimit Pishtar Lutfiu ka thënë se shumica e re parlamentare nuk do të ketë mundësi të ndaloj për këtë vit testimin ekstern të nxënësve. Ai ka thënë se shumica parlamentare ka të gatshëm propozim ligji për të ndaluar testimin ekstern, por ai nuk ka mundësi që të hyjë në fuqi në afatin e duhur. Prandaj edhe këtë vit nxënësi do t'i nënshtrojnë testimit. Shumica e re parlamentare nuk ka mundësi të ndaloj për këtë vit testimin ekstern të nxënësve dhe më 5 qershor ai do të filloj, kështu deklaron Ministri i Arsimit dhe Shkencës Pishtar Lutfiu, i cili tha se shumica parlamentare e ka të gatshëm propozim ligjin për të ndaluar testimin ekstern, por ai nuk ka mundësi të hyjë në fuqi në afatin e duhur. Të unë po ashtu kam apeluar që nxënësit dhe prindet po ashtu edhe arsimtarët të përgatiten, sepse data tashmë veç janë caktuar. Fillimi do tjetë 5 qeshor. Një apeli im shkon edhe të grupi parlamentar që të përshpejtojnë edhe ligjin me mënyrë të shkurtuar. Me i thatë, për shkak të rrethanave politike, unë kam bë apel që të përgatiten nxënësit në mënyrë sa më të relaksuar, nuk ka nevojë të kenë stres, për shkak se si do tjetë situata tash, në mod ne nuk do kemi test ekstern, sepse do të nëpritet. Sipas ministrit Lutfiu, ndalimi i testimit ekstern për këtë vit mund të ndodhë vetëm nëse ligjin për ndalimin e tij e sjell në kohë parlamenti. Tash për shkak të rrethanave dhe për shkak të procedurave, me siguri ligji do duhet të kalojë më herë po më andej, përderisa të hyjë në fuqi do duhet disa ditë të kalojë në gazetën zyrtare e kështu me radhë. Dhe nëse arrin grupi parlamentar të proceson brenda afatit kohor ligjin, atëherë okay, nëse jo, atëherë me siguri do të ketë test ekstern për këtë vit, në mënyrë sa më të relaksuar dhe pa stres. Njëri nga premtimet kryesore të LSDM-s në fushatën parazgjedhore, por edhe pas zgjedhjeve, ka qenë heqja e testimit ekstern. Madje, lideri i LSDM-s Zoran Zaev, sa po mori mandatin për formimin e qeverisë, deklaroi se ligjin për ndalimin e testimit ekstern e ka gati dhe do ta përshpejtojë sjelljen e tij. Besimtarët muslimanë të gjithë botën nesër nisin muajin e shenjtë Ramazanit, agjërimin që zgjat një muaj.
Vlera e muajit Ramazanit është e madhe për myslimanët, sepse pikërisht në këtë muaj ka filluar dhe zbritja e Kuranit familjar, që është udhërrëfyes për njerëzit dhe sqaruesi rrugës së drejtë dhe dalluesi të vërtetës nga gënjeshtra. Kryetari i Bashkisë Fetare të Maqedonisë Sulejman Recepi, me rastin e Ramazanit 2017, ka dërguar një mesazh në të cilin ai shpreson që ky muaj Ramazanit besimtarët të jejë sa më të përgatitur shpirtërisht, sa më të devotshëm dhe të vullnetshëm në kryerjen e ibadeteve dhe obligimeve fetare. Muaj i Ramazanit është muaj i veçantë nga ana e Allahut të madhrishëm. E ka veçuar me shumë ngjarje të shenjta, me shumë raste të mëdha që ndodhen në këtë muaj të bekuar, të cilat kanë bërë që njerëzimi të shëh dritë, të prek paqen, mirëqenjen, të shijoj lumturinë dhe rahatinë në jetën e kësaj bote. Në muajin e Ramazanit, pejgamberit ton Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, i plot fuqishmi Zot i jazbriti ajetet e para kuranore, që në përkthim do të thot lezo në emrin e Zotit tënd. Pikrisht në këtë muaj Allahu i tërfuqishëm mbi çdo gjë përparësi i dha dijes dhe dituris, na urdhëroi që të lexojmë, të mësojmë, të ngritemi intelektualisht, sepse po e zbriste një libër të cilin nuk do të ishte në gjendje të shkruaj askush dhe asnjë pendë, qoftë edhe një fjali prej ti. Në prag të nisjes së muajit të shenjtë Ramazanit, shumë qytetarë sot kishin dalë për të bërë dhe përgatitjet e tyre për këtë muaj. Televizioni Shenja ka anketuar dhe shitësit të cilët thonë se kanë pasur shumë punë këtë ditë. Vetëm një ditë na nda nga fillimi i muajit të shenjtë Ramazanit dhe kjo atmosferë më së shumti vërehet në treg. Një numër i madh qytetarë sot kishin dalë për të bërë përgatitjet e tyre për këtë muaj. Po me bled e shka normal, po pregadit që tash për Ramazan, dhe pregadit mi di shka normal, duhet mu pregadit ne. Këtë vrull të qytetarve po e ndjenë edhe shitësit e Bitbazarit, shumica e të cilëve nuk ishin kohë të prononcohen për shkak televizjes së madhe të qytetarve. Mirë po disa prej tyre, shprejshin të knaqur me faktin se sot është thyë rutina e tyre, për shkak se kam pasur shumë punë. Ata gjithashtu njoftuan se nuk kam bërë ndonjë ndryshim të çmimeve dhe se ato janë të njëjta sikur ditëve tjera. Po, pun ka lëvizje sot, normalisht ka, se sot dita e fundit për Ramazan që një dolin më shumë. Ja, çmime që normal njëjt. Jo, veç ashtu si shkanë vonë për arë dhe sot ashtu që të çmimi, njësa. Po, dhe për shkak të Ramazanit, ashtu pak bëjmë përgatitje për Ramazan, pak më tepër. Lëvizje më të madhe shifet, po shifet krejt, po shifet. Para di vetëve nuk ka pas lëvizje hiç. Hiç nuk ka pas lëvizje, se unë e kum punu vetë në pazar. Se qeveria nuk ishte ashtu, ishte qeveria që nuk e like popullatën me punu, nuk e like popullatën me lëviz. Mirë po kishte edhe prej shitësve që nuk ishin të kënaqur nga numri qytetarëve që kishin dalur sot për të blerë, pasi si pas tyre, është shumë i ullët në krahasim me atë që duhet jetë, dhe kjo për shkak të kushteve të vështira ekonomike me të cilat përballen qytetarët. Lëvizje shka ka me pas lëvizje pa pare. Nuk ka pare poplit. Shumë lish, shumë dobë jemi. Dobë jemi. Për vjetë tërin ka situata si u ndryshu. Pak tash nësh kemi u mund që do të ndryshuat. Se te tash e konë shumë dobë të konëm. Shumë dobë, hepte në dobë të konëm. Para s'ka. Para të shkun për spomenikët e Grojevski të dje. Para s'ka, që ajo shka di bëjmë, kriminellët u diktuun kush janë shtetë, para t'i argjun i moran për veti edhe. Si regullisht? Ota. Ja, as pak. Të vizja është njëjtët, e qëtetarve njëjtë, qmimët janë njëjta, normal, si qdo ditë. Ja, as pak. Edhe në vitet e kaluara tregjet janë gjallëruar para dhe gjatë muajit të shenjtë të Ramazanit. Rënohet xhamia në Serbi, besimtarët falin namazin në rrugë nën përcjelljen e policisë.
Autoritetet greke kanë kaluar në gjendje alarmi pas atentatit të djeshëm një zarf bomb kundërisht kryeministrit. Ndrojmë temë të informacioneve një ditë para Ramazanit përfaqësues komunal nga komuna e Zemunit afër Beogradit të përkrahur nga gjandarmeria, 3 orë para mëngjesit kanë rënuar një xhami. Kryeimami me xhlisit së Zemunit Emin Zeinullah tha se një policë ka shtrirë për toke dhe se e ka kërcënuar se do ta rrjep. Ndërkohë besimtarët kanë falur sot xhamin në oborrin e xhamisë së rënuar në vëzhgimin e forcave policore. Në fushën e Zemunit në Beograd gjatë orëve të hershme të mëngjesit të sotëm, është rënuar objekti fetar i Bashkisë Islame të Serbisë. Myftia i Sremit dhe krye imami me xhlisit të Zemunit, Emin Zeinullah, tha për agjencinë Anadolu se komuna e Zemunit ka dhënë leje për rënim, ndonse zyrtarët kishin premtuar se javën e ardhshme do të negociojnë për atë se si të zgjidhet problemi. Unë mbrëm arrita të vi para objektit, më shtrin për tokë, ndërsa polici më kërcnoj se do të më rjep. Nëse këtë na e rënojnë, do të që na rënojnë edhe neve. Kjo është humbje për shtetin, jo për ne. Ne do të vazhdojmë të jemi musliman, ka thënë myftiu Zeinullah. Rënimi i objektit ishte planifikuar për dje në mëngjes. Megjithatë, besimtarët e penguan ekzekutimin e vendimit, por autoritetet më pas megjithatë e bën gjatë natës. Ndërkohë sot qindra besimtar falën namazin e xhumas para xhamisë së rënuar, ndërsa ceremonia u monitorua nga policia. Imami Emin Zeinullah para faltores foli për muajin e Ramazanit dhe për rënimin e ndërtimit dhe tha se nuk dëshiron të besoj se të gjithë qytetarët e Serbisë në këtë mënyrë mendojnë për xhamin. I informova muslimanët se do ta falim namazin e xhumas jashtë sepse nuk ka vend brenda. Nesër është Ramazan, i lutem Allahut që të na pastrojë nga mëkati dhe të folurit të shëmtuar. Unë shpresoj që autoritetet do të ndërtojnë një xhami të re, pasi këta u aranuan në mënyrë të paligjshme. Unë besoj se do të ndodhë kështu. Në qoftë se nuk ndodhë, atëherë ky është një mesazh i keq për ne muslimanët, të cilët jemi pakic këtu në Beograd. Objekti fetar i cili u rënua nuk ka qenë ndërtuar deri në fund, me që nuk ka patur lejen e duhur. Megjithatë, nga Bashkësia Islame e Serbisë tregojnë se në lagjën Zemun, më shumë se 500 shtëpi nuk kanë patur leje ndërtimi. Një ashtu ka ndodhur edhe me kishën, e cila ekziston në atë pjesë të qytetit, por askush asnjërin prej objekteve nuk e rënon. Autoritetet greke kanë kaluar në gjendje alarmi pas atentatit të djeshëm një zarf bomb kundërisht kryeministrit Lukas Papademos. Paralelisht me zhvillimin e hetimeve janë shtuar dhe masat e sigurisë pasi autoritetet policore dyshojnë se personalitetet të tjera mund të bëhen shënjes të sulmeve. Hetuesit kanë zbatuar edhe disa detaje nga mënyra e realizimit të atentatit, ku detonatori dhe lënda eksplozive ishin vendosur brenda një libri, në faqet të të cilit ishte krijuar një grop. Ai ishte dërguar në një zarf kryeministrit, të cilin ai ka hapur kur ishte duke lëvizur me makinë. Një tjetër pikpyetje e ngritur nga hetuesit është se si ka mundur zarfi bomb të mbërrinë në duart e kryeministrit pasi ishte kontrolluar më parë në dy pika të ndryshme. Ngjarja nuk është marrë përsipër nga asnjë organizatë, por dyshimet kryesore të policisë bien mbi grupin anarkist Komplot i Bërthamave të Zjarrit, i njohur për dërgimin e pakove të tilla bombe. Lukas Papademos gëzonte ruajtjen nga policia jo vetëm si kryeministër, por edhe sepse konsideroi si objektiv i një atentati të mundshëm. Emri i Papademos është përmendur shpesh në traktet të organizatave guerrile greke, kur ato kishin marrë përgjegjësinë për atentatet që ato kishin kryer. Së paku 105 civil janë vrarë në sulmin ajror të Shteteve të Bashkuara në qytetin verior irakian Mosul në muajin mars të këtij viti, ka konkluduar një raport i ushtrisë amerikane. Cak i bombës e hedhur më 17 mars ishin dy snajper të grupit ekstremist ISIS, tha mbrëm hetuesi i udhëheqës general Matthew Isler. Ky sulm e kishte aktivizuar eksplozimin të cilin militantët e kishin vendosur në një ndërtesë, tha ky general amerikan, dhe ka shtuar se 101 civil të tubuar në katët e poshtme të ndërtesës ishin vrarë derisa ajo ishte shkatruar, ndërsa 4 të tjerë ishin vrarë në ndërtesën afërt. Nuk dihet asgjë për 36 civil të tjerë. Shtetet e Bashkuara më herët patën pranuar se me gjas kishin rol në këto vrasje, por se kjo ishte e paqëllimshme. Në muajin tetor të vitit të kaluar, forcat e qeverisë së Irakut e kanë lansuar një ofensivë madhore të mbështetur nga koalicioni i udhëhequr nga Shtetet e Bashkuara për sulm ajrore, për marrjen e qytetit Mosul që është bazë kryesore e militantëve të ISIS-it në Irak. Departamenti Amerikan i Drejtësisë tha se do të apelojë në gjykatën supreme të Shteteve të Bashkuara vendimin e gjeshëm të një gjykate federale me të cilën vërtetohet bllokimi i dalesës së përkohshme të udhëtimit në Amerikë për shtetasit e 6 vendeve me popullat shumicë muslimane.
Prokurori i përgjithshëm i Shteteve të Bashkuara Jeff Sessions tha se presidenti amerikan Donald Trump ishte brenda autoritetit ligjor për të mbajtur të sigurt vendin, duke urdhëruar ndalesë të udhëtimit disa javë pasi u inaugurua në postin e presidentit. Nga presidenti nuk kërkohet që të pranojë njerëz nga vende që sponsorizojnë ose strojnë terrorizëm, derisa ai të përcaktojë se ata mund të verifikohen në mënyrë përkatëse dhe të mos paraqesin rrezik për sigurinë e Shteteve të Bashkuara, tha Sessions. Departamenti Amerikan i Drejtësisë tha se do të apelojë në Gjykatën Supreme të Shteteve të Bashkuara vendimin e gjeshëm të Gjykatës Federale me të cilën vërtetohet bllokimi i ndalesës së përkohshme të udhëtimit në Amerikë për shtetasit e 6 vendeve me popullatë të shumicës myslimane. Jeff Sessions tha se presidenti amerikan Donald Trump ishte brenda autoriteti ligjor për të mbajtur të sigurt vendin, duke urdhëruar ndalesë të udhëtimit disa javë pasi u inaugurua në postin e presidentit. Nga presidenti nuk kërkohet që të pranojë njerëz nga vende që sponsorizojnë ose strehojnë terrorizëm, me këtë mas parashihet të imponojë një ndalesë 90 ditësh për rrugëtarët nga Irani, Siria, Sudani, Libia, Somalia dhe Jemeni që të hyjnë në Shtetet e Bashkuara. Me këtë lan, po ashtu të suspendojë programi për refugjatë i Shteteve të Bashkuara për 120 ditë. Faleminderit për vëmendjen tuaj dhe ne ju urojmë një agjerim të lehtë gjatë gjithë muajit të Ramazanit. Natyrisht.